Përshëndetje zonja dhe zotërinj, jeni me mua Noel Vangeli në studio për të njohur me të gjitha zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Një aksident ka ndodhur mbrëmjen e kësaj të shtunë në autostradën Vlorë-Fier, pasi një automjet tip Benz është përplasur me një pikë karburanti, ku përpastoi kanë mbetur të dëmtuar pasagjeri dhe drejtuesi i automjetit. Një aksident ka ndodhur mbrëmjen e së shtunës në Vlorë, mësohet se një automjet tip Benz është përplasur në një pikë karburanti në autostradën Vlorë-Fier. Përpasoi, të lënduar kanë mbetur drejtuesi i mjetit dhe pasagjerët e cilët janë dërguar në spital, ku ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Në pamjet e siguruara nga vendi i ngjarjes, duket se automjeti tip Benz është thuajse i shkatëruar nga impakti i përplasjes. Makina është përplasur me pompën e benzinatës e karburantit dhe për fat të mirë lënda djegëse nuk ka shpërthyer, duke shmangur kështu një tragjedi të mundshme. Eci me të tjera zhvillime, një ngjarje ka ndodhur në qytetin e Shkodrës, ku një çift nga Vlora kanë tentuar të grabisin një argjendari në qendër të qytetit. Rezistenca e pronarit dhe ndërhyrja e menjëhershme e policisë kanë bërë të mundur shmangjen e kësaj grabitjeje. Bashkëshortja Anisa dhe Arben Hoxhe nga Vlora tentuan të grabisin një argjendari në qendër të Shkodrës. Burre grua hynë si klient dhe njëri sulmoi me deodorant në sy pronarin e argjendarisë. Plani tyre dështoi në pak sekonda, ku pronari ka rezistuar dhe është përleshur me grabicit. Duke qenë se argjendaria ndodhet në një nga zonat më të populluara të qytetit, policia ka ndërhyrë më një herë ku i ka vënë në pranga burrit dhe grua. Ky është momenti ku pronari i argjendarisë dërgohet në spital me ambulancë, pasi ka marrë dëmtimet e leta nga përleshja me grabicit. Tashmë grupi hetimor po punon për të dokumentuar të plot këtë ngjarje. Kamerat e sigurisë të argjendarisë dhe të subjekteve përreth e kanë filmuar të plot ngjarjen dhe do të shërbejnë si provë materiale për dosjen që do t'i dërgohet prokurorisë së rrethit gjyqësor Shkodër. Policia e Vlorës ka vënë në pranga 3 shtetas, gjithashtu procedohen penalisht 3 të tjerë si dhe një shpallet në kërkim për vepra të ndryshme penale. Ndërkohë, materialet i kanë kaluar prokurorisë për veprime të mëtejshme. Vihen në prangat e policisë 3 shtetas, procedohen penalisht 3 të tjerë, si dhe një shpallet në kërkim për vepra të ndryshme penale. Specialistët e sektorit për hetimin e trafiqeve dhe narkotikëve arrestuan në flagrancë për veprën penale prodhimi dhe shitja e narkotikëve shtetasin me inicialet NG 32 vjeç, banues në lagjen Dëshmorët, Vlorë. Pasi gjatë kontrollit të banesës së këtij shtetasi, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan një sasi lëndë të dyshuar narkotike e llojit heroin dhe cannabis sativa. Po nga specialistët për hetimin e trafiqeve dhe narkotikëve u bën dalimi i shtetasit në kërkim me iniciale AA 30 vjeç, banues në fshatin Mallkeq, Vlorë. Pasi gjykata e shkallës së parë Vlorë ka caktuar masën e sigurimit personal arrest me burg për veprat penale mbajtja pa të drejtë e uniformës dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe i municionit. Specialistët e hetimit të krimit në komisariatin e policisë Vlorë shpallën në kërkim shtetasin me iniciale TK 31 vjeç, banues në lagjen 24 maj, Vlorë, sepse dyshohet se ka vjedhur disa vegla pune në banesën e shtetasit me inicialet SM. Po nga këto shërbime u procedua penalisht për veprën penale organizimi i lotarive të palejuara, shtetasi me inicialet EH 28 vjeç, banues në lagjen Kushtrimi, Vlorë, pasi u konstatua se në një lokal organizonte lotari të paligjshme nëpërmjet telefonit. Specialistët e hetimit të krimit në stacionin e policisë Selenicë proceduan penalisht për veprën penale mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve, shpërthyese dhe i municionit, shtetasin me inicialet HK 32 vjeç, banues në Gjorm, pasi dyshohet se ka qëlluar në ajër me armë zjarri pistolet. Specialistët e hetimit të krimit në komisariatin e policisë Sarandë proceduan penalisht për veprën penale dhuna në familje, shtetasin me inicialet AS 55 vjeç, banues në lagjen numër 2 Ksamil, Sarandë, sepse në banesën e tyre në lagjen numër 2 Ksamil ka ushtruar dhunë fizike ndaj kunatit të tij. Specialistët e qarkullimit rrugor në komisariatin e policisë Vlorë arrestuan në flagrancë për veprën penale shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor shtetasin me inicialet FG 29 vjeç, banues në Vlorë. Pasi duke drejtuar automjetin, ka humbur kontrollin e mjetit dhe si pasojë ka mbetur i dëmtuar vetë dhe pasagjeri. Materialet i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme. Në mbledhjen e kësaj të hënë, buxheti i Bashkisë së Vlorës është rivotuar unanimisht pas rrëzimit të prefektit të Vlorës, i cili e ka konsideruar të paligjshëm. Prefekti i Qarkut ka listuar 4 argumente, ku sipas zyrës së tij juridike nuk ishin konform ligjit. Buxheti i Bashkisë së Vlorës është rivotuar unanimisht në mbledhjen e kësaj të hënë pas rrëzimit të prefektit të Qarkut, i cili e kanë konsideruar të paligjshëm. Në relacionin përcjellës, prefekti i Qarkut ka listuar 4 argumenta, të cilat sipas zyrës së tij juridike nuk ishin konform ligjit.
Emërimet e tarifave, pastrim, dritçim, gjelbërim për bizneset me të ardhurat nga 0 deri në 8 milion lek bien ndesh në ndryshimet e miratuara në paketën fiskale miratuar në nëntor të 2021-shit. Buxheti i parashikuar për pastrimin në qytet është më i ulët se në vitin paraardhës, duke mos reflektuar rritjen e taksës së pastrimit me 40 deri në 70% për kategori të ndryshme të biznesit. Mos përmbushjen e detyrimit ligjor për mirëmbajtjen e tokës bujqësore. Për mirëmbajtjen e saj është parashikuar më pak se 40% e të ardhurave që vijnë nga taksat për tokën bujqësore në zërin e investimeve. Nuk janë përfshirë në zërin e shpenzimeve detyrimet ndaj kreditorëve dhe furnitorëve, të parashikuara në buxhetin faktik të 2021-shit. Përpara këshilltarëve, shefi i financave të bashkisë Taula Zanaj pranoi se në buxhet është reflektuar vetëm ndryshimi në pikën e parë, pra emërtimi i paketës fiskale. Në ekonomisë ka qenë prezente drejtuesi i financës administrata zoti Taula. Kemi bërë këtë lloj diskutimi që sapo bëri dhe zoti Taula. Disa nga problematikat që ngrita dhe unë në lidhje me këthimin e buxhetit nga ana e prefektit Qarkut ishin pikërisht një fakt se ku citohet ligji për këthimin pas, pra në cilën pjesë të këti materiali citohet ligji për këthimin pas, pra si pas pikës 1, 2, 3, 4, se në momentin që dikush këthen një projekt vendim, dhe konkretisht prefekti i Qarkut, natyrisht që në kompetencat e tij është e drejta për të kthyer pra çdo projekt vendim nga ana e Këshillit të Bashkisë, nëse ai nuk është ligjor. Por në momentin që nuk është ligjor, ku citohet? Pra ti duhet të bazohesh diku, pra në një ligj, në një nen, për arsyet e kthimit të projekt vendimit. Ndërkohë, pikat 1, 2, 3 dhe 4 në materialin e kthimit të projekt buxhetit nga ana e prefektit Qarkut janë parë me kujdes në komision. Sipas pikës 1 është reflektuar nga ana e administratës dhe janë bërë sistemimet e tua. Sipas pikës 2 janë sqaruar fondi i buxhetit nuk është pra më i ulët, por është më i lartë, pra fondi i pastrimit në buxhetin e vitit 2022 është më i lartë. Sipas pikës 3 ku këtu vërtet citohet ligji për taksën bujqësore me 40%, por duke u bazuar në manualin e Ministrisë së Financave për hartimin e buxhetit dhe njëkohësisht në historikun e hartimit të zërave në buxhet, ti shpenzimet i parashikon sipas të ardhurave që realizon. Pra ti nuk mundet që të realizosh më shumë shpenzime në momentin që ti nuk ke të ardhurat për të mbuluar ato. Dhe pika 4, në të cilën kërkohet lista e debitorëve, edhe në kjo diskutuar në komision, ti nuk mund të vendosësh në buxhetin e vitit 2022 një listë debitorësh, pra një listë me detyrime, të cilat do të pagohen nga ana e buxhetit të vitit 2022. Në momentin që ti ke fonde nga buxheti i vitit kaluar dhe i ke njohur detyrimet, pra në kontabilitet i ke njohur detyrimet, atëre me këto fonde ti do të mbulosh këto detyrime. Pra nuk më duket e arsyeshme që të vendosim një listë detyrimesh në buxhetin e vitit 2022 kur ne fondet i kemi për të mbuluar këto detyrime. Siç tha dhe Taulau, në kontabilitet ngjarja regjistrohet në momentin që ndodh dhe jepin efektin e saj ekonomik, dhe jo në momentin kur arkëtohen ose paguhen ekuivalentet në lidhje me to. Pra, dhe sipas parimit të kompetencës apo të njohjes së të ardhurave dhe shpenzimeve, të ardhurat dhe shpenzimet regjistrohen dhe pasqyrohen në periudhat që ato i përkasin, dhe jo në periudhat kur arkëtohen apo paguhen Grigor Dede, këshilltar bashkiak, sqaroi se sa i takon pikave të tjera ishin të pabazuara. Sipas tij, në zërin e pastrimit nuk ishin marrë në konsiderant shpenzimet operative. Toka bujqësore parashikimi ishte bërë mbi buxhetin faktik, ndërsa detyrime ndaj të tërve nuk janë parashikuar pasi bashkia ka buxhet në dispozicion nga viti i kaluar, viti buxhetor në cilin këto shpenzime janë kryer. Është kthyer buxheti nga prefekti i Qarkut Vlorës. I është këthyër këshillit bashkisë, Vlorë. Unë jam munduar ta lexoj këtë relacion me shumë kujdes. Gjatë gjithë kësaj periude të mos shprehjes së lishmërisë së këtij buxheti. Nga ana profesionale, këshillin do t'ja jap firmëtarve të këti relacion.
të administratës së prefektit qartë të lorë. Këshilla ime do tjetë tërsisht këshill e bazuar në ligjë, në vendime, në regula dhe në të gjitha ato marrëdhënie që mund të kenë ekspertët me njëri tjetëri. Kam kërkuar gjatë gjithë kësaj periude që këta ekspert ose këta firmëtar që kanë bërë këtë relacion të ballafaqoheshin me këshillin e bashkisë dhe me ekspertët e administratës së bashkisë. Nuk më është pranuar, është refuzuar. Arsyet e refuzimit nuk mundet që t'i gjykoj unë si pjesëmarrës apo hartues i këtij projekt buxheti. Po i marrë me radhë të gjitha faktet të cilat janë të pabazuara në asnjë ligj, në asnjë vendim dhe në asnjë rregullore që operon njësia e qeverisë vendore që quhet Bashki Vlorë. Do t'ju kujtoj këtyre ekspertëve firmëtar të këtij relacioni, lexoni. Ka ikur koha kur njëri apo tjetri të ndikoj mbi profesionalizmin. Të paktën kështu e kuptojmë ne që merremi me këtë punë. Ministria e Financës gjatë gjithë këtyre 30 viteve ka nxjerr manuale për trajnuar specialistët e të gjitha fushave, si ata të prefekturës, ashtu edhe ata të njësisë qeverisjes vendore që në këtë rast janë bashkitë. Madje kanë arritur në përfundimin që të nxjerrin dhe manuale për përgatitjet e buxheteve afatmesme dhe të buxheteve vjetore. Pas kësaj vendimarrje nuk dihet ende nëse prefekti i Qarkut do të vendosë ta ankimojë buxhetin në gjykat, duke shënuar të paktën përplasje politike të këtij lloji brenda të njëjtës forcë politike. Është çelur në Galerinë e Arteve Figurative në Vlorë ekspozita e piktorit Buron Kaceli, ekspozitë kjo e cila përmbledh veprat e 15 viteve të fundit. Të pranishëm kanë qenë kryebashkiaku Dritan Leli dhe zëvendës ministre e turizmit Vilma Bello. Është çelur në Galerinë e Arteve Figurative në Vlorë ekspozita e piktorit Buron Kaceli, mjeshtër i madh në praninë të autoriteteve vendore dhe artistëve nga Vlora dhe më gjerë. I pranishëm kryebashkiaku Dritan Leli dhe zëvendës ministre e turizmit Vilma Bello. Ceremoninë e ka çelur drejtori i galerisë Edi Kojani, ndërsa ka përshëndetur dhe kryebashkiaku Dritan Leli. Për piktorin Kaceli, kjo ekspozitë përmbledh veprat të tij në 15 vitet e fundit dhe 45 punimet përfaqësojnë zhanere të ndryshme nga portreti, natyra e qetë apo peizazhi. Arkitekti dhe kuratori i disa kolonive të pikturës në Vlorë, Piro Stefa, e quan ekspozitën një përfaqësim të denjë të Buron Kacelit, që sipas tij prej kohësh e ka marrë titullin sinjor i artit pamor. Ekspozita vjen si një joshje e piktorit ndaj natyrës, dhe jo vetëm duke u ndalur dhe në skalitjen e portreteve njerëzore, ndërsa nuk ka munguar në punimet e prezantuara dhe sensi poetik i autorit. Autori ka punuar direkt me peizazhin dhe çdo tablo është realizuar direkt nga kontakti me natyrën. Vetë autori i ekspozitës ka vlerësuar mikpritjen vlonjate si dhe pjesëmarrjen ashtu edhe në vlerësimet e përcjellë. Por është hera parë që po vi me një pikturë timen, me një ekspozitë personale. Në fakt sapo më ftoi drejtori i galerisë, miku i jon, Edi Kojani, e pranova, nuk ka rënë si fare koha. Vlora ka intelektual, Vlora ka artdashës, Vlora ka piktorë të mrekullueshëm. Ka një shkollë pikture, kemi thënë, kështu që çdo kohë për të ardhur për të ekspozuar këtu është e përshtatshme. Ekspozite 10-15 viteve të fundit, unë nga krijimtaria e këtyre viteve kam përzgjedhur disa punë më prezantuese nga të katër gjinit të pikturës, jo vetëm peizazhe, po edhe portretin, kompozimin, natyrën e qetë. Mendoj që është një ekspozitë që më paraqet personin individualitetin e tij. Me të ditës shtunë, fundjavë, jemi mbledhur të gjithë në Vlorë për të mirëpritur Buron Kaceli, një personalitet të cilin unë nuk do kishë kurajon të përshkruaja nga ana artistika sushit që e bëri Edi Kojani, por do të përshkruaja nga ana njerëzore. Një personal që unë e kam njohur kohë më parë,
por që më kalëm bresa për atë zhdërvjellësinë në plenat, penelat, si që tha Edi, por në gjitha në zhdërvjellësinë personale, si një karakteri veçantë që ditë afrohet, ditë bëhet mik, dhe mbi gjitha ditë transmitoj emocionet. Si shpesherë të mbledhura bashkë, të trajtuara në ngjyra, shqendrojnë në mënyrë unikale në të gjitha veprat që ai paraqit përpara publikut. Dhe unë mendoj që sot, në hapjen e kësaj ekspozite dhe në vazhdimësinë e saj në ditët që do të vinë, Vlora po bën një destinacion të ri më shumë për të parë dhe veprat e Buron Kacelit. Unë duhet të uroj suksese. Ishin këto zhvillimet kryesore, përfundon këtu ky edicion informativ, bashkë miru pafshin.